Zonja dhe zotrinj, përshëndetje, jeni me lajmet e mesnatës këtu në Top Channel kundër zhvillimet më kryesore do të ndiqni. Top Story nisi këtë martë një seri dokumentarësh që ka në fokus serialin e vrasjeve në tropojnë e viteve 97-2000, i kushtoi jetën rreth 150 personave. Zylfie Haklaj, motra e 4 vëllezërve Haklaj të vrarë, foli nga Suedia ku ka fituar azilin politik. Ajo rrëfeu miqësinë e hershme deri tek përplasjet me ish presidentin Berisha, rolin e Haklajve gjatë rëmujave të vitit 97 dhe emërimin e Fatmirit si shef komisariati. Në ditën e dytë të operacionit, forca e ligjit policia sekuestroi në Shkodër vilat, trojet dhe makinat e 6 personave të dyshuar për rëmbimin dhe zhdukjen e Jak Prengës. Më herët u njoftuan Lulzim Berisha në Durrës dhe Ardian Çapaj në Elbasan, që duhet të dorëzojnë brenda 48 orësh të dhënat për ligjshmërinë e pasurisë së tyre. Në Prishtinë, Albin Kurti mori zyrtarisht detyrën si kryeministër. Zyr nuk e priti Ramush Haradinaj, por zëvendësi i tij Bexhet Pacolli. Kurti zhvilloi mbledhjen e parë të qeverisë dhe më pas bëri omazhe në varrezat e Prekazit. Ai takoi ambasadorët e Amerikës, Gjermanisë dhe Shqipërisë. Historia e një 25 vjeçari nga Mokra e Pogradesit është frymëzuese. Mjekët i kishin thënë se nuk do të ecte kur, por që në moshën 13 vjeçare ai filloi të stërvitet, madje të zhvilloi edhe ndeshje boksi. Me biçikletën e tij të përshtatur ai shkon vetë çdo ditë në palestër. Top Story nisi këtë të martë një seri dokumentarësh që ka në fokus serialin e vrasjeve në tropojnë e viteve 1997-2000 që i kushtoi jetën rreth 150 personave. Zylfie Haklaj, motra e 4 vëllezërve Haklaj të vrarë, foli nga Suedia, aty ku ka fituar azilin politik. Ajo rrëfeu miqësitë e hershme deri tek përplasjet me ish presidentin Berisha, rolin e Haklajve gjatë rëmujave të vitit 97 dhe emërimin e Fatmirit si shef komisariati. Unë quhem Zylfie Haklaj. Zylfie Haklaj në një rrëfim për emisionin Top Story nga Suedia ku banon me statusin e azilantit politik ka treguar historinë e familjes së saj. Haklaj ka rrëfyer vrasjen e vllajt, shkëlqimit, pas së cilis nisi edhe saga e hakmarrjes së kësaj familjeje. Aty Sali Berisha ka pas njerëz, po kemi patur edhe ne njerëz. Dhe njerëz që kanë qenë aty afër Sali Berishës e kanë incizuar. Dhe po atë ditë ja kanë dhënë Halilit kasetofonin dhe shkëlqimi e ka në gjuhë deri ditën që shkëlqimi ka vdek e ka patur në makinë. 2 javë para se shkëlqimi të vdeste, shkëlqimi po e ndëgjonte aty në kuzhinë në manje të fën, edhe unë reagova. I thash shkëlqim, i thash që dash e ka plotsu Sali Berisha. E çoi dorën, tha, Zylfi, tha, jo, tha. Nuk e ka plotsu, tha. Akoma, tha. Do të tregoj, tha, kur ta plotësojnë Sali Berisha. Do më thonë edhe pse në gjante dhe prap nuk kish binje që Sali Berisha do të arrinte deri aty. Por Zylfia Haklaj çdo gjë e shigjeton drejt ish presidentit Sali Berisha. Ajo thotë se urdhri është dhënë prej ish presidentit për vrasjen e vllajt të saj. Sali Berishës i rrezikohet pushteti si president dhe ai dërgon forca nga Garda e Republikës dhe kryesisht Sokol Osmani kushëri dojve tonë për ta takuar Fatmirin, për t'i kërkuar mbështetjen e tij, për të mbështetur Sali Berishën. Dhe Fatmiri i thot shprehimisht, thot që as për hamdiun nuk e bëj këtë punë, nuk shkoj që të sulmoj jugin vëllezërit nga jugu për të mbrojtur karriken e presidentit. Zylfia Haklaj thot se ish presidenti i kishte ftuar si familje që të sulmonte në jug në vitin 1997. Në ditën e dytë të operacionit, forca e ligjit policia sekuestroi në Shkodër vilat, trojet dhe makinat e 6 personave të dyshuar për rëmbimin dhe zhdukjen e Jak Prengës. Me herët u njoftua Lulzim Berisha në Durrës dhe Ardian Çapaj në Elbasan, të cilët duhet të dorëzojnë brenda 48 orëve të dhënat për ligjshmërinë e pasurisë së tyre. Operacioni Forca e Ligjit të martën sekuestroi në Shkodër pasuritë e personave të cilët dyshohet se rrëmbyen Jan Prengën. Bëhet fjalë për Gentian Funiqi apo Gentian Doci, Aldo Majnishta, Ardian Docaj, Artan Docaj, Martin Bleta dhe një tjetër person me inicialet MD, emrat e të cilëve Top Channel i bëri publik pak ditë më parë. Ndryshe,
ata njihen edhe si grupi i Dukagjinit. Në këtë aksion u sekuestruan disa vila dhe banesa në pronësi të tyre, disa automjete, si dhe sipërfaqe tokash dhe trojesh. Më herët gjatë ditës, kjo strukturë njoftoi se ka dërguar kërkesat për deklarimin e burimeve të pasurisë dy subjekteve, Lulzim Berishës dhe Ardian Çapjas. Lulzim Berisha, sipas policisë, është drejtuesi i një grupi kriminal dhe autori disa veprave penale. Berisha në vitin 2012 u dënua me burgim të përjetshëm nga gjykata e krimeve të rënda, ndërsa 4 vite më pas lirohet me kusht nga gjykata apeli Durrës. Ndërsa Ardian Çapja është arrestuar për veprën penale vrasja e punonjësve të policisë e mbetur në tentativë dhe po ashtu dyshohet se ai së bashku me të afërm të tij ka kryer disa vrasje me pagesë nga viti 2009 deri në vitin 2016. Të dy këta individ, me nga disa rekorde kriminale, kanë vetëm 2 ditë kohë që të përgjigjen të gjitha pyetjeve të operacionit Forca e Ligjit për të justifikuar pasurinë e tyre. Më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgohen Spakut, i cili brenda jo më shumë se 15 ditësh duhet të vlerësojë dosjen e përgatitur nga OFL-ja mbi aktivitetin kriminal të këtyre subjekteve, si dhe pasurinë e tyre. Sapo të bëjë këtë vlerësim, Spaku duhet t'i kërkojë gjykatës speciale masën e sekuestrimit për pasuritë e subjekteve dhe pas sekuestrimit në jo më shumë se 6 muaj, gjykata speciale duhet të vendosë për konfiskimin përfundimtar të tyre. Të hënën operacioni Forca e Ligjit vuri nën sekuestro kompleksin Golden dhe një karburant në pronësi të Altin Hajrit, i shpallur në kërkim, lidhur me rrëmbimin dhe vrasjen e Amprengës, trupi të cilit rezulton i zhdukur. Edhe kjo dosje tashmë do të dërgohet në Spak e më pas në gjykat për të vlerësuar vlefshmërinë e sekuestrimit të kësaj pasurie. Është zbardhur grabitja e Alliasit ku mbetën të plagosur bashkëshortët të Laze, autor të dyshuar të kësaj ngjarje janë dy të rinj Fation Mërtnika, 28 vjeç, i cili u vu në pranga, si dhe u shpall në kërkim Markelian Cungu, 23 vjeç, i cili njihet edhe për vjedhje që në moshën 9 vjeçare. Gjatë këtij operacioni policia gjeti armët dhe maska të cilat dyshohet se janë përdorur nga autorët. Detajet na i sjell Anila Hoxha. Policia e Tiranës zbardhi grabitjen armatosur të datës 19 janar 2020, në të cilën ngelën të plagosur bashkëshortët Afërdita dhe Petrit Laze. Si autor kryesori i kësaj ngjarjeje shikohet shtetasi Markelian Cungu, i moshës 23 vjeç, dhe ndaj të cilit gjykata ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg në mungesë. Markelian Cungu i hyri botës së krimit në moshën 9 vjeçare disa vite më parë dhe vit pas viti ai rëndoi pozitën e tij, që siç rezulton në kartelat e policisë, startoi gjithçka me vjedhje në një biçiklete, më në fund ai ka përfunduar në një grabitës të armatosur. Gjatë dekadës së fundit, Markelian Cungu njihet si një vjedhës serial në kryeqytet dhe jo vetëm, madje ai ka tentuar të qëndrojë dhe në Gjermani nga ku është deportuar. I dyshuari i dytë është stetasi Fation Mërtnika, i moshës 28 vjeç, i cili u arrestua gjatë tentativës së tij për t'u larguar nga Shqipëria përmes aeroportit të Rinazit. Hetimet tregojnë se është edhe një person tjetër gjithashtu i shpallur në kërkim, i quajtur Mario Toci, që nuk ka kallëzuar krimin, sa kohë është vendosur në dieni për grabitjen në lagjen e Alliasit nga shtetasi Markelian Cungu, i cili i ka thënë se çunat kishin kryer një punë. Këto materiale dhe të dhëna në dosjen hetimore të prokurorisë së kryeqytetit tregojnë gjithashtu se çështja u zbardh sa kohë është kryer një analizë ADN-je në një çantë sportive të flakur me njëherë mbas grabitjes dhe të hedhur në afërsi të një shkolle. Në brendësi të kësaj çante, ekspertët e kriminalistikës zbuluan kapuça të zi me të cilat grabicit kishin hyrë në banesën e çiftit të maskuar, si dhe përparse të zeza që dy grabicit i kishin veshur përpara se të kryenin sulmin armatosur. Nga marrja në pyetje e Mërtënikës, rezulton se ai ka treguar edhe skemën se si ndodhi grabitja në banesën e çiftit. Markelian Cungu, mësohet të ketë thënë Mërtënika, planifikoi gjithçka dhe më tha se në banesë nuk kishte askush dhe ndaj duhet të kryenin grabitjen, pasi kishte mendimin se aty kishte para dhe për këtë shkak ne hym në banesë të armatosur. Brenda pak orësh, prokuroria do dërgojë në gjykat kërkesën për caktimin e masës sigurisë ndaj Fation Mërtënikës, i arrestuari i parë i kësaj grabitjeje, ndërsa dy të tjerët vazhdojnë të jenë në kërkim. Për Top Channel, Anila Hoxha. Albin Kurti mori zyrtarisht detyrën si kryeministër i Kosovës, në zyrë nuk e priti Ramush Haradinaj, por zëvendësi i tij Behgjet Pacolli. Kurti zhvilloi mbledhjen e parë të qeverisë dje dhe bëri më pas omazhe në varrezat e Prekazit. Ai takoi ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gjermanisë dhe Shqipërisë. Kryeministri i ri i Kosovës Albin Kurti mori zyrtarisht detyrën. Pranim dorëzimi i detyrës u bë nga ish zëvendës kryeministri Behgjet Pacolli
në emër të ish kryeministrit Ramush Haradinaj, i cili ndodhet për një vizitë në Washington. Ceremonia solemne përfshiu dhe parakalimin e gardës së Forcës së Sigurisë së Kosovës. Pak çaste pas ceremonisë, në një mbledhje solemne të qeverisë së re, kryeministri Albin Kurti u bëri thirrje ministrave që të përqendrohen tek përmbushja e pritjeve të qytetarëve. 100 ditët e para do të jenë të zëna me angazhim e përkushtim maksimal. Karrigat i kemi, por jam i bindur se më shumë do të rrim në këmbë për shkak të punëve të shumta që na presin. Programi jonë qeverisës është ambicioz, aq sa janë edhe pritjet e qytetarëve. Ai tha se çdo sukses apo dështim do të jetë kolektiv dhe jo personal apo partijak. Shanset për sukses i kemi të mëdha, por duhet të punojmë si ekip. Sukseset dhe dështimet janë kolektive dhe jo personale e aq më pak partijake. Partitë i kemi në parlament, aty janë grupet tona parlamentare, këtu punojmë si ekip. Në këtë qeveri nuk do të ketë LVV, LDK, NDS, LS. Do të jemi qeveria e Republikës së Kosovës. Vizitën e parë si kryeministër i Kosovës Albin Kurti e bëri në Prekaz të Skënderajt, ku bëri homazhe në kompleksin memorial Adem Jashari, prenga edhe tha se liria dhe shteti që gëzojmë sot i ka rënjët e sakrifica e heronjve, dëshmorëve dhe martirëve të kombit, mbi të gjithat e flijimi i familjes Jashari. Dita e parë e Kurtit në krye të qeverisë ka vijuar me takime të rëndësishme. Ai priti në zyrë ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Philip Kosnet në takimin e parë zyrtar si kryeministër, dhe më pas në orën 17:30 priti dhe ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjozi. Ky i fundit e ka uruar Kurtin për detyrën e re, por në përfundim të takimit nuk ka patur deklarata. Dhe ditën që Albin Kurti hyri në zyrën e kryeministrit të Kosovës, erdhi edhe kërkesa e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për heqjen e taksës ndaj Serbisë. I dërguari i posaçëm i presidentit Donald Trump, ambasadori Grenell, tha se Washingtoni pret që tarifat të hiqet menjëherë. Ambasadori Richard Grenell, i dërguari i presidentit Donald Trump për bisedimet Kosovë-Serbi, i bëri thirrje të martën qeverisë së Kosovës që të heqë tarifat ndëshkuese ndaj mallrave serbe që kanë bllokuar procesin e bisedimeve mes të dyja vendeve. Grenell, ambasador në Berlin, tha se SBA pret që tarifat të hiqen menjëherë. Ne u kemi bërë të qartë të gjithë udhëheqësve të partive në Kosovë se heqja e tarifave është në interesin më të mirë të Kosovës dhe ekonomisë së saj, si dhe synimeve për të tërhequr bizneset të reja, tha ai në një deklaratë dërguar me postë elektronike për agjencinë e lajmeve Associated Press. Ambasadori Grenell muajin e kaluar ndërmjetësoi një marrëveshje për vendosjen e linjës ajrore mes dy vendeve pas 21 vitesh dhe hapi diskutimet për rikthimin e linjës hekurëdhore mes tyre. Ne po shënojmë përparim historik, tha Grenell. Ka shumë të reja që do të publikohen së shpejti sepse të dyja palët duan të ecin përpara. Këto lëvizje do të krijojnë një jetë më të mirë për njerëzit e rajonit, tha ai. Ditë më parë, gjatë një vizite në rajon, i dërguari amerikan për bisedimet Kosovë-Serbi Richard Grenell tha se Kosova duhet hiqte tarifat ndërsa Serbia duhet i jepte fund fushatës për tërheqjen e njohjeve të pavarësisë së Kosovës. Beogradi e kushtëzon në rifillimin e bisedimeve me heqjen e taksës, ndërsa qeveria e deritanishme e Kosovës refuzoi dhe thirrjet evropiane dhe ato amerikane për heqjen apo pezullimin e saj. Të hënën Kosova u bë me qeverinë e re pas zgjedhjeve të parakohshme të 6 tetorit të vitit kaluar. Kryeministri Albin Kurti tha se qeveria e tij do të vendosë reciprocitet të plot me Serbinë. Ambasadorja e re amerikane këtu në Tiranë, Yuri Kim, takoi kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe tha se i nxit të gjitha palët që të përfundojnë kodin zgjedhor. Serinë e takimeve ambasadorja e re amerikane Yuri Kim e vijoi me kreun e PD-s Lulzim Basha, i cili thotë se garantoi ambasadoren për angazhimin e plot dhe serioz të Partisë Demokratike në zbatimin e reformave dhe zgjidhjen e krizës politike. Pas këtij takimi, sikurse edhe në të shkuarën zoti Basha, pa dhënë detaje specifike, bëri një paralajmërim të fortë. Ju siguroj që dita e zhvillimeve politike sot dhe atyre që do vinë do të jetë plot me lajme, me prioritete, me zhvillime, por një gjë ju siguroj, gjithçka që po bëhet për të shërbyer një qëllimi që shkon përtej Partisë Demokratike dhe opozitës, qëllimit për t'i dhënë shqiptarëve një rrugë shprese dhe dalje nga kriza. Duke u referuar bashkëbisedimit me shefin e diplomacisë amerikane në Tiranë, kryedemokrati Basha u shpreh se ndihej i inkurajuar nga takimet sot. Ndërkohë ambasada tha se në takimin me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, ambasadorja Kim nxiti të gjitha palët të qëndrojnë në tryezë dhe të përfundojnë një kod zgjedhor. Ambasadorja gjithashtu konfirmoi mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për institucione dhe praktikat demokratike në Shqipëri.
Termin analfabet funksional në Europë kanë përdorur që në vitin 1978 bëhet fjalë për ata persona që dinë të lexojnë dhe të shkruajnë, por që nuk arrin të kuptojnë. Ndjekim për më shumë ju Liristane. Në ditët e sotme po hasim njerëz apo punonjës të profesioneve të ndryshme, të cilët dinë të lexojnë, por sërish janë analfabet. Gjen edhe për institucionet shkollore. Edhe në për kronikat tuaja, për shembull ti ke parë mësues që janë absolutisht humoristike dhe qesharak, që nuk dinë data të rëndësishme, për shembull të historisë vendit, edhe pse ata japin lëndën e historisë, nuk dinë parime të drejtshkrimit të gjuhës shqipe edhe pse japin gjuhën shqipe. Fakti që shumë shqiptar me lek, pa lek, hynë nëpër kredira nëpër banka për t'i çuar fëmijët e tyre për t'u arsimuar jashtë, u mendoj sa flet shumë për këtë gjë. Nuk kanë besim te cilësia e mësimdhënies. Ne jetojmë si shqiptarët e 1920-s që i përgatisnin fëmijët për emigracion. Termi analfabetizëm funksional përdoret që nga 1978 në Europë. Analfabetizmi funksional ka lidhje veçanërisht me pjesën që ti mendon se i di të gjitha, se di të lexosh, edhe di të shkruash, po nuk di të analizosh atë që ke shkruar ose nuk di të kuptosh atë që je duke lexuar. Pedagoge prej 25 vjetësh në Departamentin e Gazetarisë, Luarasi tregon arsyet e analfabetizmit funksional. Kjo vjen, unë mendoj, shumë nga emrimet politike. Për sa kohë që ti emron politikisht drejtorët e shkollave, që këtu mendoj që fillon gabimi, më pas pastaj fillon me emrimet politike në për zyrat e administratave. Në shumicën e zyrave ti shikon njerëz që bëjnë lojra në kompjuter apo lexojnë portale çfarë hëngri për drek një këngëtare e famshme. Ti shkon atje si qytetar për t'u ndihmuar, në fakt ti shikon një analfabet funksional. Aktivistja e njohur tregon edhe formulën se ku duhet ndërhyr për të luftuar analfabetizmin funksional. E vetmja mënyrë për ta luftuar në pikpamjen time është me mësues të aftë që e marrin një vend se ata kanë pasur rezultate shumë të larta, po nuk ishte i updateuar me gjërat e reja që dalin. Pastaj çfarë do presësh ti dhe çfarë mund t'i kërkosh këtyre studentëve kur flet pasaja për nivelet e tyre. Telekom Albania ka prezantuar projektin ambicioz të mbështetur me një marrëveshje me gigantin Ericsson për të modernizuar jetën e transmetimit dhe për të bërë gati për epokën e re të teknologjisë. Projekti që do të ketë një impakt shumë të fortë në vend ka vlerën e 170 milion eurove. Telekom Albania i ka besuar gigantit Ericsson modernizimin e rrjetit të transmetimit. Projekti do të realizohet për 5 vite dhe marrëveshja vjen në konceptin One Vision dhe do të jetë një prej investimeve që Telekom Albania planifikon për rrjetin dhe teknologjinë e informacionit. Telekomi ndërmori transformimin e thellë teknologjik dhe operacional të Telekom Albania, duke e mbështetur këtë projekt me një investim prej 170 milion eurosh. Bashkëpunimi me Ericsson është rrënjësor në këtë proces transformues. Ericsson do të rrisë kapacitetet e Telekom Albania në klasën gigabit LTE, duke u përgatitur për teknologjinë 5G përmes pajisjeve të reja të transmetimit Ericsson. Ne besojmë se rinovimi i plot i rrjetit dhe modernizimi i tij është mënyra e dur për ta filluar këtë udhëtim. Ne synojmë të sigurojmë një përvojë superiore klientit. Eksperjenca ndërkombëtare e Ericsson na bën të besojmë se projekti do të finalizohet në kohë me cilësi absolute. Ky bashkëpunim pritet të sjellë ndikim të madh në nivel kombëtar, por edhe ndërmjet bizneseve. Organizata botërore e shëndetësisë thotë se koronavirusi ende nuk është një pandemi, ndërkohë bilanci atyre që kanë humbur jetën shtohet nga dita në ditë. Autoritetet flasin për mbi 400 të vdekur dhe mbi 20.000 të prekur. Shpërthimi i koronavirusit vdekjeprorës që është përhapur nga Kina nuk përbën ende një pandemi, thotë Organizata botërore e shëndetësisë. Një pandemi është përhapja në të gjithë botën e një sëmundjeje të re sipas OBSH-s. Sylvie Briand nga OBSH tha se përhapja e virusit është e shpejtë, por situata aktuale nuk përbën një pandemi. Ajo lëvdoi edhe autoritetet kineze për mënyrën se si kanë reaguar ndaj shpërthimit të virusit, duke nënvizuar shpresën se bota mund të shpëtojë së shpejti prej tij. Të paktën 427 persona kanë humbur jetën dhe më shumë se 20.000 raste janë konfirmuar në botë, pjesa më e madhe e tyre në Kinë. Ndërkohë janë 25 vendet e botës që kanë raportuar raste deri më tani, dhe asnjë infektim nuk është konfirmuar në Afrikë apo Amerikën Latine. Të martën, 3 vende të tjera aziatike, Singapori, Malajzia dhe Tajlanda, konfirmuan raste mes qytetarëve që nuk kishin udhëtuar drejt Kinës. Zyrtarët thonë se 425 vet kanë humbur jetën vetëm në Kinë dhe 1 në Hong Kong. Një tjetër viktim u konfirmua në Filipina. Tajvani tha të premten se do të mohonte hyrjen e të gjithë të huajve që kanë qenë në Kinë 14 ditët e shkuara, ndërsa Makau
një rajon i veçantë administrativ i Kinës, njoftoi se do të mbyllte përkohësisht të gjitha kazinot e tij. Qeveria britanike i ka kërkuar shtetasve të saj në Kinë të largohen sa më shpejt nga vendi nëse munden. Të tjera vende vazhdojnë të evakuojnë qytetarët e tyre nga zonat e prekura në Kinë. Ndërkohë në Japoni, zyrtarët po ekzaminojnë 3700 persona në bordin e një anije kroçer, pasi një pasagjer rezultoi pozitiv me virusin. Lidershipi kinez ka pranuar ndërkaq mangësitë dhe problemet në reagimet e vendit ndaj shpërthimit, që besohet se ka origjinën në Wuhan. Pohimi i rrallë erdhi nga byroja politike që kërkoi edhe përmirësim të sistemit të menaxhimit të emergjencave dhe urdhëroi një reprezalje të ashpër ndaj tregjeve të paligjshme të kafshëve dhe peshkut, ku edhe mendohet se virusi është shfaqur. Maqedonia e Veriut pret që të bëhet anëtare e NATO-s në muajin mars të këtij viti pasi protokollin e anëtarësimit ta ratifikoi edhe vendi i fundit i aleancës, Spanja. Presidenti i Maqedonisë së Veriut Stevo Pendarovski tha se pret që Spanja, vendi i fundit që duhet të ratifikojë pranimin e Shkupit në NATO, do të bëjë një gjë të tillë në muajin mars. Nëse gjithçka shkon sipas planit, ky proces duhet të përfundojë rreth datës 10 mars. Pastaj do të mbeten disa detaje teknike që parlamenti ynë në Shkup do të duhet t'i trajtojë, tha Pendarovski gjatë një vizite në Poloni, raporton agjencia e lajmeve Reuters. Vendet anëtare të NATO-s vitin e kaluar kanë nënshkruar marrëveshjen që i mundson Maqedonisë së Veriut të bëhet anëtarja e 30 e aleancës ushtarake. Kjo ka ndodhur pasi Shkupi arriti një marrëveshje me Athinën për ndryshimin e emrit të vendit. Vendi i fundit që duhet të ratifikojë pranimin e Maqedonisë së Veriut në NATO është Spanja, dhe Pendarovski shfaqi shpresën se Madridi do ta bëjë një gjë të tillë muajin e ardhshëm. Maqedonia e Veriut është në pritje të hapjes së negociatave të anëtarësimit edhe me Bashkimin Evropian. Në 3 ishujt e Greqisë vjon kaosi me emigrantët, madje vendasit kanë kërkuar që të shpallet edhe gjendja e jashtëzakonshme. Detajt i sjell Aleksandër Marku. Gjendja e tensionuar në ishullin e Lesbos ka vazhduar për të dytën ditërisht, një ditë pas përleshjeve të ashpra të emigrantëve me forcat policore, ku janë përdorur dhe bombat me gaz lotësjellës. Duke hedhur parulla si "Liri, liri, populli Lesbos na falni" dhe "Moria është një ferr", rreth 300 emigrantë janë mbledhur përsëri mes ditën e së martës para bashkisë, të rrethuar nga forcat të shumta policore, të cilat më pas i kanë detyruar të largohen drejt kampit të Morias. Megjithëse në fillim emigrantët, shumica e tyre nga Afganistani, mbanin në dorë lule, përsëri është krijuar tension dhe konfrontim me forcat policore me pasojë dhe plagosjen e disa personave. Në një tubim tjetër në të njëjtën orë, banorët e Lesbos kanë hyrë në ndërtesën e bashkisë për të protestuar për gjendjen e vështirë që po kalon ishulli, e cila krahasohet me një bombë gati për të shpërthyer. Në protestën e tyre të radhës, ata kanë kërkuar nga qeveria që emigrantët të largohen urgjentisht në kampet e Greqisë kontinentale. Guvernatori i ishujve verior të Egjeut i ka kërkuar qeverisë të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme në 3 ishujt më të mëdhenj të kësaj zone, Lesbos, Chios dhe Samos, pasi numri i emigrantëve që mbahen tashmë atje ka shkuar në mbi 40.000 persona. Vetëm në ta ashtu quajturin ferrin e Europës, kampin e Morias, më i madhi në kontinent, mbahen 20.000 emigrantë në kushtet njerëzore, kur kapaciteti i tij është vetëm për 3.000 vet. Në një konferencë shtypi, zëdhënësi i qeverisë ka deklaruar se qeveria do të fillojë së shpejti ndërtimin e kampeve të mbyllura, riadhesimin e emigrantëve ekonomik dhe një kontroll të rrept të organizatave jo qeveritare që menaxhojnë ndihmat për ta. Për Top Channel, Selanik,